5 kam ministrë ka rilindur sërisht periudhën e fundit, sidomos pas deklaratës së ministrit jashtëm grek, i cili pretendoi që zbatimin e kësaj marrëveshje. Fillimisht do doja në ju të paktën së përsa i përket temave juridik. Kjo marrëveshje, mendoni se është e durë, domethënë, mendoni se është një marrëveshje, domethënë, brenda termave juridik e vlefshme? Është një marrëveshje që në fund fundit ligjërisht dhe botërisht dihet që është në kundërshtim të interesave të tona kombëtare, është e paligjshme, është e pambështetur në asnjë ligj, është antikushtetuese. Gjë që vërtetohet edhe nga vendimi i fundit i gjykatës kushtetuese, e cila e hodhi poshtë. Për të bërë një marrëveshje të tillë, të përmasave të tilla dhe me të tillë karakter, ka konventa ndërkombëtare, të cilat i zbaton e gjithë bota dhe mi bazën e tyre i kemi pasur dhe ne të përcaktuara në mënyrë të sakt kufit. Unë kam qenë ushtarak dhe e di mirë se ku kalojnë, ku ka kaluar kufiri dietar me Greqi.